E mos flas më ashtu për Landa, bro. Nuk flas. Reproçet, ashtu. Çet. Nuk flas. Nuk flas që ja do t'ja nxjerrën. Çet. Ai sa do t'ja nxjerrën. O çet, flas. Re. A sa do t'ja nxjerrën? Nëse s'don me fol. Rën flas. A ba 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 ba. Rën flas. A ba ba ba. Shko me ton shtriu, çik, shko shtriu. Shko shtriu fleçi. Ik fleçi. Ik futja gjumit. Pëlqen ti pak, ha? Pyeci. Drejt. Pyeci ku po shkon. Gjumi. Ha, ha. Ai pëlqen. Ha. Do me rrëfimi. Ha. Ul, ul. U jo, jo këtu, unë ul këtu tok, tok. Tok zemrën, tok, tok. Ha, shvirt. A, grove e madhe, grove. A, që grove e gjithë. Sa si të vizion shumë. Pëlqen, pëlqen. Ska janë të mirë dhe të... Jo, jo, si jam unë nga ato, ti po, ndoshtë. Jo, se po është valzove. Qa, valzove? Po, e më falë se s'ko kënë rallë. Pëlqen, a? S'ko kënë rallë. Pëlqen, a? Po, zemra ime. Remren, remren, grove. Kujtë është kënë? Ej, më, se kështu, se me ndova për një moment që jenë rolin e Julianës. A, sa po bravo. A ty më groposti, më të roli Julianës. Po që po bënd ti, beqarin ma ki bënd ma të bukur, ndosëm më mërë dhe, që si për mu. Pa, unë falenderoj, a bënd me falenderoj. Ullën gjujnë dhe falenderoj. Falenderoj. Ullën gjujnë, gjujnë. Falenderoj. Zbatë, të tonë kënë imbo marveshë. Ullën gjujnë dhe falenderoj, ullën. Ullën gjujnë, gjujnë. Falenderoj, drobja shumë. Falenderoj shumë. Ullën gjujnë, gjujnë. E shumë i mirë. Ullën, asy ku të takonë. Pika, cira, që në të hishme, më si përdorë, si dhe mos kërë vjenë puna të familja. Dijo, kur për me e familja mu, jo e përdorë në të gjë. Familja jote, ta një ndrove, hop, jashtë une s'do duja, s'do doja, më përmen familjen. Dhe asë kësoj që thëmë me përmen familjen. Foli, foli. Asë kjo, asë ti, se si ti e di. Tashi, këtu ka i kod. Por, që do që të bërë, familja rjasht. Po përse pro ti bjen kozit? Unë s'ra shfarë kozit. Gjese gjishtë atë mesit, nuk bërë. Se fe ti. A i së shkod. A i së shkod. O, Roza, ishte detaj. Zemër, fajnë këtu shpirë. Po që a dihun që a thotë më bërë. Ishte po flasë për një mua bërë. Jo mërë burë. Mosa dritë mua bërë njësë. Ja du dali, du dali, du dali. Familja nuk më përqejo. Po të avo se ti jep këshila, po të avo dhe në një këshila. Jo, jo, jep, jep. Më falë në është ta që jem... Jo mërë burë, se kërkon falë. Që jem pozitë për me dhonë në është ta që jem... Jep këshila, të duhe janë shumë të vyra, më po. Vetëm gjej më shumë se 20 fjallë, se gjuna. Po e ti këtë një shprejë më shumë se shprejë të eglës. Po e dini. Cilën? Po e dini. Cilën? Se shprejë në eglës more, me shpërmu, me shpërmu. Po ti shprejë të vesh fjallë në shgrovë. Shprejë të eglës janë kryeve, për këna bot njëtë në shkollë. Po ti shkollë. Po shgrovë, ti senski, pik, ja, grovë. A ke shku në shkollë, Roza? Një fjalli të ndërtuar. Ke bërë shkollë ti, Roza? Një fjalli të ndërtuar. Si e ke marë? Me lek. Me qka? Me lek. Me lek, me lek. Kuj din ti se ka marrë shkollë? Po, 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 që pytë ko? Se ja ofendon profesionin shkollën e saj? Shkon shkollë, Roza, Roza, shkon shkollë. Se ja ofendon edukimin? Se ja ofendon profesorat e saj? Se ja ofendon profesoresat e saj? Se ja ofendon drejtorin e shkollës? Ti. Më falë ti. Se ja ofendon drejtorin e shkollës? Ej, po, se ja ofendon drejtorin e shkollës? Kam qef. Institucionin. Kam qef. Kam qef. Po, zel. Kam qef. Do me dhonë kiche. Po, është turshme ajo që aki qef ti. Sepse pja ofendon profesorin, pja ofendon... Pja ofendon profesorin, profesorin... Shko se edhe i martur, dhe që shko flej. Iku, mësë mërë me shokë. Shko se e martur. Ibu, trutme. Mund të asheruva? Ok, falë me dhe. Mund të asheruva? Pater, që e bon për i natë? Po ti, e bon për i natë këtë? Më thua, e bon apo jo? Apo zish me bon? Apo jo? E cizë. E ti futu bërë, bërë, bërë. Ja, ja, mëse ofendosht, e foto, foto, se fëmi së është. Pa ja, më burë, si në janë të bësha ka mësë. Ti e ofendove ti. Oke. Ti e ofendove ti. Po pëse përdojrë si tonë? Po pëse përdojrë ti te? Po pëse përdojrë ti? Po ti. Se përdojrë ti. Leti une qka ofendova, bërdin. Une e kom esmi e bërë, ako më ofendu bërë? Fajnë deri shumë. Po ti e përdore. A dërgjove përgjigjen e ti. Po ti e përdore. A të fëdohën të shqitë. A të përsh ma herë të thashtë. A të fëdohën të shqitë. U përzirë. Kurdo, jo, jo, harri. Gjerë në gështë tashë mëse. I zetë fjallë. Iste një do t'i mësojëm, më s'kima. I zetë fjallë. Më s'kima. Grobë, unë i kam një së një, po ti sojnë ti. 2000 edhe 16 mikë shumë pas të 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 të
Aha, nuk thuhet ën shqip, se ma gjërat i mos thuhet ën. Zotëri, ti dalte me përdorni diçka shumë të keqe, me të familja i familja jote. Përveçsoj, ti ofendove shkollimin. Nuk thashë, nuk thashë. Ti vetë sa ofendove shkollimin e saj, o zotëri i nderuar. Po s'besoj që ka marrë normal shkollë. Po ky himni ty fol. S'besoj mor çka ka. Po Roza, le, pa më afoni. Po mendimi im, mos besoj që ka marrë shkollë normal. Klas me ty, vjen koha jote. Fola, lëgjoma, fola se tani është mas ditë. Kisha për të thënë pas. Ta saktoj mas ditë. Edhe unë gjunit, e fështë njërë gërë. Pasit të qona ta caktoj. Po do ta caktoj kur të po që e bardhe. Jo, fulla. Unë mullohme i rëdhëm. Dhe i tre gojone, se jam aty mes. Unë mullohme i rëdhëm. Mos ofendo, mos ofendo. Fulla unë vërste që e ti ma zdite. Klas qartë. E ki ma zdite. Pa nuk jenë gata ati që cakton orare. Oke, ta vo orare, me alan. Masit dalë, masit flejt qona. Në kohet për që lejna bërë. Po pse ti si flemë, qa është ku më abe? Qa është kjo më, si flemë? Qa është kjo si njërën si dërë? Qa ke që përnë si njërën? Që është flejshë, u kënaqë? Me ke flasë, me dru, dru me prej. Dru me prej. Dhe gjëmë, mos ofendo, mos ofendo, mos ofendo, familje, mos u përzi se ishte të familje në meju. Familje në momenti që të familja e me familja jote. A ke burnit, a s'ke burnit? Qa familje thashe? Po qa familje thashe? Familje e tha ajo me. Familje e tha ajo, po se vetëm rejnë për tu. Ku e motë burninë? Po se po rejnë pra. Po qenë burninë? Po po kënjenë pra qa? Po t'i dhe sa japone me gjesë, be ki kamerë. Po qa duhet ty më? Po ajo, ajo e përbend e parë. Ky qa duhet? Pa jekë. Sy kartë ti vendit. Pa jekë në rekon ti më. O Brad Pitt i jonë. Iko meriton i këbëjnë i gjotë të dhe vazhdo. O Brad Pitt. Ti që zihesh, ti që zihesh me njerëz veç me dalë, se s'ke, s'ke as arsye. Zihesh për arsye të kësaja. Po ti ke ofendon shumë zonë zotri. Ti çfarë arsye ke që zihesh? Kjo po ti e përgjigj. Çfarë argument për çfarë vjet? Po çfarë po të ti arsye? Me ty? Po. Se u futet kot. Për çka? Ma te po jam kap kap debat. A ke ty fol kjo me Romeon? Ai po palati Rozës. Po unë do të unë do të po princes. Hyre ti. Jo, jo, është ti gjë, është ti gjë. Po, kishte lidhje me ne dy. Kishte lidhje me ne dy. Ah, okay. S'kishte lidhje. Futet çik bateri Rozan. Jo, jo, s'ka bateri. Edhe më i bëj tjetër gjë. Futet, futet. Ej, ej, ej. Futet bateri, s'iran bateri. Pije i gotë për çeve. Ja, ja, nuk pio. Pije i gotë për çeve. Un jam me zot. Pije pa kujt. Jam me zot, nuk pije. Pije pa kujt. Çfarë duhet? Pije pa kujt ka lënë. Ja, pastaj. Ah, pastaj. Ashtu i çe. Pastaj. Ja, shta. Ik flitesh, ik futej gjumë se jetë dhëndër sparit. A di që të më thamë me që jetë dhëndër sparit? Se jetë dhe bërjorë. Ma kizë më koru, o, shpje. A din, që të më thamë? Beqari, ma ke... Excellent. O, ja, këto ditë, ja, këto ditë, ja. O, po këto indi, jo? Ja, këto ditë, ja, ka i zetë fjallë, opa, i zetë fjallë, o, zonë. O, sa bukur ke këci. Djali, djali, djali Azgan, i zetë fjallë. Sinqerisht i më reku. Okej. 20 fjallë. O pëse zdem nga kjo, 20 fjallë, po jep argumenta. Unë të dalë, ma ku debatoni? Ku debatoni, jep argumenta, o zëtri? Ku të dalë, më mërmëriton? Jep argumenta. Ku të dalë? Ape, ape, ape. Ku të dalë, më mërmëriton? Ape, shpejt. Ja, ape, se kam respekt për këtë. Bravo. Së është ti? Kuj, së është ti? Pa ne, ape. Ape. Ti e një që s'ke respekt për askan. Kur fol për respektin, një njeri që dërë me bo krasime në familje, fol për respekt, kjo është mësritur rejnë. Kjo seriosisht është. Kërkush sa du të besu këtu? Kërkush sa du të besu? Ngele, ngele një debatus... U mënu me të rujt, o zëtri, u largu. U mënove me përdur, u largu, qas bëa respekt, qas bëa respekt, u largu, ej. Me dhonë, me dhonë respekt, me së qitë kesh. Po që punë ke ti morë njëri? Ajo vjetë përmën familjen mu në dhonë respekt? Po ti e fem ndryshe. Mu ta përmën dhe dukatën të familjes. Ti e fem ndryshe. Roz, ajo që e keqë, pranoje. Pranoje këtë gjo. Që përmën gjishmesi? Jo, jo, pranoje që ishte e keqë. Po e mire ki, se e kem su, këto e ke po frajnë. Po gjesti jot? Po gjesti jot, nuk kam respekt për vetëm o Julis, mu ta lejohen bësh me gjishtë e shë. Ajo që i theti nuk është fair. Po në somës mu përzim nga bëj pak. Në somës të një familje në shme. Se ta ka bo me gjishtë shumë ka vetë. Ma ka bo me gjishtë mesit. Nëse në sinë parabola. Ma ka bo me gjishtë mesit, u lëri të tavolinës atë gjishtin fute ku konvenion ty. Lërë të ashtë ideje në këtë, se së ndele keqa. A ti fute dhe kërë konvenion ty është okej. Edhe në qovë se, po dhe të tregoja familjes është problem tjene. Por ti do është me bo krasime, o Jull Gjeda. O Brad Pitt i shpis. O Brad Pitt i shpis. Shkoni, pushoni, pas. Sej, leti i nisen, nësë jena na fmi me redë. Po se qa pëndo, qa pëndo? Nësë bërë cilë krasime, o Brad Pitt i shpis. Futet për rozë. O Brad Pitt i shpis. O, falem dirit. Se ke, ashtë dy të reqim krason me motë mirët. Po, po, futë për rozën, futë për rozën.
për bukre. Në më të mirë të grason. Ja shef se këtu. Roza e buri prap, situatën si ka qenë Roza situatën. Ne ma det falenderova. Bravo. Jo knaqet po tani. Bravo, bravo. Kush? Po i kam. Meritoni prap. Nesër te ki mas ditë. Po, e kam pasitet. Se ta kum caktu. Kto e kam. Pa, pa, pa. Mas ditë e ki. Ma tregon se ti flas me Rozën, po flas me Rozën. Rozën ishte që dje. Lete. Isha isha u familje. Përmendi. Lete. E përmendi familjen. Se ta përmendi familjen. Çka? Pse i thuti? Po çka? Po çmo nga Rozat përmendi familjen. Çka të intereson ty ako punë Rozën? Po se për familjen e ti di gjithë. Meritoni. Di gjithë. Di gjithë Shqipëria se çfarë familje ka. Po kë dosh ti të përdor familjen? Jo, jo. Sa është mirë ose tjetër? Jo, jo, sa është vërtet. Moment ti që e përdori, erë këtu omunu, me përdor vazhdoj familja im, familja jo, plus e ofendoj shkollimin e saj. Po, e ofendova që. S'ma me e që e ka morë shkollin normal, ka që qa problemi ka. Po pse ofendoj? Po duha më ka qëtë. Po është drejt jo. Po se shumë më dimi më shumë. Sa jam, po, sa jam lartë. Cili është problemi? Se bëndot avokati. Orori, në gjatë sot jam avokati. Ore, që ta kuptosh, që të marrësh informacion. Së kem materiali. Meriton, të marrësh informacion. Në Shqipëri ka shumë njerëz që kanë marrë shpallimin kështu. E pas ke krymë ma vetën, s'ka orori heq. A me jekë peri. Ti s'ke lidhje pare ma të kam tjetur unë me ty. I kam thënë unë që kam për të me që doja të bëja. O, zara, O shpirë, dhe nësë përshi. Del jërë, del. Del, bëjt gjyre jërë. E përshirë vetë, nuk shumë përshirë. Shko futja të cakë shu. Se pra të e njëshë. Se? Njëshë e pra të. Shpo të pëlqenë, se? Jo, më jo rri për të shumë. O ndo shta e ki... O rri, o dilë, më përshirë të shumë. Mëri ullet, e, bravo. O shpirë, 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 o